Ta lëm atmosferën, regjia ta shojmë. Ndërkohë që në transmetimin e ndeshjes janë në këto momente duke u paraqitur i gjithë formacioni edhe i gjithë taktika e lojës e trajnerit Silvinho. 4-3-3 luan Shqipëria me Etrit Berishën dhe Kastratin, mesa duket pas ka ndryshime. Jo, nuk ka ndryshime, jam ka ndryshime. Stoli rezerva. A ishte stoli rezerva ai që pam. Domethënë jemi gjithmonë me formacionin që pam në momentet në momentet e para. Ndryshon në 1 orë gjysmë përpara. Edhe loja për pak sekonda do të nisi. Lojtarët janë në fush, është nxemja e fundit që po bën Gjimshiti, ndërkohë duke është gati për të filluar ndeshja dhe nga kudo që jemi urojmë shumë fat. Edhe shumë suksese. Shumë italian. Të gjithë lojtar e dallon stresin italian. Jo, më çu për të. Po, domethënë, janë më të shpërndar, më të tensionuar shqiptarët, më të tensionuar italianët. 1 milion banorë të shqiptarë kanë arritur të bëjnë aq të vëzhgël në sot aty në Dortmund, saqë që janë para duhet të bëjnë duke pa vjetë, që duhet të kanë. Besoj duhet të jenë surprizuar. Kanë ndryshuar rolet. Ka ndryshuar balansa, është prishur fare. Prandaj para do ju të kujtuar loja ngjyrë sapo ka filluar, sapo ka filluar loja, sapo ka filluar, sapo ka filluar loja ndërkohë sepse këto janë pamjet e tjera. Ju di çfarë pse ne, pse ne sa ka filluar. Nesër presim që një lloj çaramanie të për italianëve të zakonshme të tyre. Do donim shumë që këtë herë t'ju fshinim lotët italianëve. Po, të shoh. Gol! Gol! 1-0 e pabesueshme në 30 sekondat e para. E pabesueshme. Është gol. E pabesueshme. Kur është historisë të është goli më i shpejt i gjitha kohëve. Në 30 sekonda. E pabesueshme. Në 30 sekonda. Jo, jo. Në 30 sekonda. Ej, hajde. Kush e ka shënuar golin? Kemi nevojë tash. Kemi nevojë të shohim kush ka shënuar golin. Broja duhet të vazhdojë. Ama se spogur pas me shumë televizor. Nuk po gjeta se kemi televizor. Tani nuk po i besoj. Tani di kisha të tavolinë. Po mi si ori da që i bie më pas 30 sekonda. Po gjeta se tani është bërë një mend. Bajrami, Bajrami. Bajrami. Po është Bajrami. E prisnim ne që do shënonte gol Bajrami. Ka nevojë të shoh sheshin. Kam nevojë ta shoh sheshin regjia edhe. Flakadan të kanë. Edhe po. Ta kemi atmosferën nga sheshi. Ua, s'po. Kjo ishte papri. Edhe të shohim momentin e ovacioneve nga sheshi e pabesueshme. E pabesueshme. Çfarë sekonda e parë? Domethënë, ne. Kjo do jetë natë historike. E quaj do shoshë, do të mundi të kemi neve ta ti surprizë, ta kapim tash një herë, tash në fillim të nisim. Po kaq gati? Po sepse shikoj momentin që konsolidohet loja janë 20 minuta të para. Dhe momentin do që ekipat të rreshtohen presin pozicionore, gjitha shumë vështirë loja që... Balance e prishur me tifozerin. Pozicionim loje, kjo është një auguri mirë. Kjo është një auguri mirë edhe aksioni për momentin është italianëve në fund të zonë, por duhet kemi kujdes. Në kuptimin e lojës, 20 minuta që i parë është shumë i rëndësishme, sidomos tani domosht që Shqipëria është 1-0. Do patjetër që të ruaj qetësinë dhe mos të shumë angleza jeni bëu ju valla, unë nuk e di çfarë tash të përmbajmë. E pabesueshme. Ju s'në vizat fare. Nuk kemi nuk e besoni dot. Si më thon prisa i tetë drejtë. Si një panel me anglisht është hutuar. Ekspozitë nga Emida. Më thanë nga regjia, të çuditshëm, të ftohtë dhe shumë të çuditshëm se e shohim ndeshjen me tre pengesa stresa. Ne fusi pak si sfond, pak atmosferën pak. Atmosferën pra duam, atmosferën nga sheshi. Kemi nevojë për pak të thotë. Kemi nevojë për Alaska. Po, kemi nevojë për audion e kemi nevojë për audion e sheshit. Kemi nevojë për mjetet pirotehnike të testimit të. E dëgjoni? Po, po, duhet të shihni, mendoj sigurisht. Edhe pak më lart, edhe pak më lart atmosfera nga sheshi. Gjë më e fare. Matildë ndua, emocione dua. Duhet patjetër që të rreshtoj. Ja ngritur të gjithë në grup, ke ulur, e të ulur Berti, po i vure re. Patjetër, ishin edhe ata ishin çu çapo. Po sikur nuk ishin ulur akoma. Ndeshje ishte akoma. Ishte mbyllur pozicionimi. Unë kapa golin, ë? E pe? Po unë të thash gol. Po, ishte dy gjëra nga regjia nuk u thën gol. Jo, unë thash gol, po e shikoja, domethënë po u habita edhe mua merri kështu.
tani kush mendon e prisje që do të shënon të Bajramin? Jo, Bajramin e presë, se zinë Bajramin e presë. Që shënon shpesh. Po, tani, sigurisht që prish politik kemi edhe të Broja, edhe të Kasanis. Ai që tashë në zonë të mi, të mi dikur Shqipëria. Tani do të në kondërsoni. Në Shqipëria, po pra, në Shqipëria. Po, Shqipëria do në po një vilë nukar, duhet të ruaj të ruaj. Pra, nuk duhet të shpëshindrojt. Italia është një ekip që los deri në fundin e fundit të ndeshjes. Vën gol deri në minutën e fundit. Ai kishte një dy luftim tani. Ti duhet të jetë shumë vdesur nga sepse tani do të jetë një provokim të vazhdueshëm gjatë gjithë lojës. Shohim trajnerin italian. S'ka faj ti mërzit. I mërzitur. Shanti ynë që nuk është Italia e dikurshme. Nuk është Italia. Nuk është Italia e dikurshme dhe ne jemi afruar në temin. Edhe ne nuk jemi Shqipëri.